Kampionati Europian, që do të zhvillohet nga data 14 qershor deri në datën 14 korrik, që është finalja e madhe, do keni mundësinë për ta parë ekskluzivisht këtë kampionat në televizionin kombëtar Klan. Një muaj maraton transmetimi live çdo ndeshje, çdo garë, do e përjetojmë së bashku emocione të mëdha, siç ditë dhuroj vetëm futbolli. Edhe këtë vit kemi një arsye më shumë për të festuar, për të gëzuar së bashku, pasi do kemi përfaqësimin e djemve tan kuqezi në këtë kampionat. Një ekran, një kombëtare, një emocion i vërtet që do vi vetëm në televizionin kombëtar Klan. Kështu nisim ditën sot me atmosferën e sportit që mezi e presim. Kemi vetëm 22 ditë nga kjo ngjarje e rëndësishme. Në këtë moment do kalojmë së bashku edhe tek përmbajtja që kemi për sot, të largojmë, le të themi, të marrim disa informacione jo vetëm për gatimin, por edhe për një ngjarje tjetër të rëndësishme që i përket të rinjve, që është festa e maturës, mbrëmja e maturës që të gjithë e presin. Në ato 3 vite mendojnë përgatitja që nga luku, grimi, pra veshja, fustani, e shumë thonë në fakt që vitet e fundit të rinjtë harxojnë, shpenzojnë shifra marramëndse mund quajmë për fustanet, për grimin. Të gjitha këto do i zbulojmë në orën e dytë programit, po le të njemi me përmbajtjen se çfarë do shohim sot në program. Të shkojmë së bashku për të parë dy receta që vinë nga zonja Vjollca. Receta e parë, kek me moll ar, më falni edhe një herë, me iku shpejt, të kthejmë edhe një herë, atëherë. Kek me moll arra dhe rrush të thatë. Receta e dytë, recetë për një drek me patogjana e lehtë dhe e lirë. Në orën e dytë të programit, mbrëmja maturës, fustanet ideale që mund t'i zgjidhni. Make-up perfect për mbrëmjen e maturës. Do sjellim disa sugjerime nga dy të ftuar që do kenë mundësinë të gjithë të rinë të marrin disa këshilla se çfarë mund të veshin dhe si mund të grimohen në këtë mbrëmje që mbahet mend shumë gjatë. Le të shkojmë në këtë moment së bashku tek zonja Vjollca që na pret tek kuzhina. Unë me zipres të filloj edhe të shojmë për cilën skuadër do bësh pjesë. Unë ka përhëp për Shqiprin njërë. Për Shqiprin pa tjetër. Ja bëjmë simbolin, shenjën, flamurin. Zënja Vjollca, po si të kam? Mirë. Mirë? Në përmirësi në Sipër. Shumë, shumë mirë. Me pak dhe bolisa, po mirë. Ta kam dirë mungesen. Mua? Shumë. Ta din fakt mua më pëlqyet të dy, më pëlqyet shumë. E thash edhe dje. Unë kam dëshirë të marrë eksperiencë nga shefat dhe t'i di shumë mirë që më përqenjë. E di gjithmonë, zonja Vjollca nan, i mi pret me shumë dëshirë edhe kur vinë me gatime nga më të ndryshmet. Kam shumë respekt pa përjashtim për gjithë, po aqë më tepër për ata që gjatë gatimit japin dhe në një informacion që të lejtë, jo nga këto që adin shefat shumë, po që na hynë kokë në anvisave. Gjë që mund t'i koptojmë më kolaj. Sot kemi një recet. Po njërë me që jemi smurë edhe qajmë po pimë pambarimisht. Ashtu s'jela dhe një recet të pasuroj me qikara, me që rrush të thatë. Në faktë, unë i kam boronica këto. Kisha dhe rrush, po e në kasë. Boronicat janë akoma dhe më të shëndetshme, se nuk kam shumë sheqerë. Dhe disha që të kemi jelin ola me të gjithat mirat brënda për një kekë, plus dhe me aromë vanilje, prandaj nuk ka marrë sheqer vanilje këtu, po ka marrë vetëm një qik rum, dhe është një miell që konkuron në tre, është në shkallën më të lartë për mua. Edhe sot kemi kuisinore. Dhe besoj për të gjitha ju që gatuani. Sot do të tregohen të vëmendshëm gjithë teleshikuesit, pasi mund të jetë një nga pyetjet e radhës për përbërësit e kësaj recete, javët në vazhdim. Edhe do keni mundësinë për të fituar si gjithmonë, si çdo të enjte që ndodh këtu live në programin Shije Shtëpie. Unë zakonisht ambëlsirat i bëj në pjesën e dytë, po me që thash ta shohim sa të piqet, se kjo do 45 minuta, kjo ambëlsirë që të gatuhet. Nuk do të kemi kohë shumë absolutisht, do të kemi vetëm një filxhan ujë
tre kokra vezë ovital, do përdor vezët se janë të mrekullueshme. Dje pa të mundësi për të shijuar një recetë. Si të dukën? Fantastike, falem kungulli. Po. Shumë e mirë, shumë e shijshme. Shumë e thjesht. Po, shumë e thjesht. Shumë e thjesht. Të grishti po. Kompozosh aty vezën në mes edhe. Unë në fakt më pëlqen veza çik më e butë. Ato ishin pjekur mirë. Edhe sot do të sjell, po do ta sjell me patlogjan. Nuk do ta sjell furrë, do sjell tigan. Që do shfrytëzojmë çik atë pjesën e pushimit. Po. Për ti rregulluar dhe për t'i bërë. Unë kam një detyrë për sot, zonja Vjollca? Po, patjetër, Simon, çurçia urdhro. Me çfarë thike do, me të madhe, me të vogël? Me si komoditën, unë i pres më mirë me këtë. Një më të vogël. Urdhro. Faleminderit. Atëre i thash për bërësit, edhe njerë, tre vezë ovital. Ja, po i hedhë që të një. Tre vezë të plota. Pa. Unë guzoj t'i hedhë me njerë këtu, sepse çdo kuti dhe çdo vezë ka afatin e skadencës. Si që shikoni, janë super të freskëta. Urdhra. Do t'i përzjej një qik. Do kemi mundësinë për ta shoqëruar me çaj ose me kafe, zonja Vjollca, këtë kekun? Me çaj do të shti dhe me kafe. Unë s'e kam pirë kafe në sot. Mm. Që po mu mor goja, mos ma vini re. Sa kam hapë sytë, kam filluar me çaj mente, që në mëngjes. A, shumë mirë. Gjithë dimri nuk u kapi asë një virozë. Pra se minimalisht tre çaj në ditë, unë i pi. Fillon vjeshta dhe deri në martë kam pirë. Sa e lash çajin, tak më kapi viroze. Hedhim 200 gram sheqer. Avash avash dhe i përzim së bashku. Besoj, zonja Vjollca, mund të përdorim arra për këtë kek, por edhe frutat të tjera. Frutat tata? Po, frutat tata. Që... Po, arra shkon me mollë më shumë se të tjera. Dakor. Shiko, volumi u rrit. Tani do të shtojmë një lugë rumë. Kemi një fidxhan kafeje me ujë, me fatarisht një 6-65 ml. Ujë në temperaturë ambiente. Edhe unë s'kam marrë gotë në ujtë, ujtë se lita. Po, sigurisht ujtë se lita. Që... Po një ju ku e gjete dhe një vjotë. Në çdo moment. Unë se marrë vesh pëse mbaj këtu këtu. Êshtë ujë që ne nuk e ndajmë në të rrëza tonë. Tani, vaj. 100 ml vaj. Nëse së mbesoni, që është në 100 ml, mund të luaj me 1 ml, 2 ml sigurë. Vaj gusto, zonja Vjollca, që si gjithmonë. Po, vaj gusto. Për çdo gatim. Këtu. Heqim këto. Që mos bëjmë shumë rrëmur. Heqim edhe këto tasin. Dhe të kjo pjata tani, unë filloj mollët. Dhe i pres në copa të holle e shumë të trashe. Nga kaq.
dy moll, këto mollët ishen shumë të mëdha, kështu që dy moll mesatare janë normal për këtë ëmbëlsirë. Dhe t'jeni të sigurt që do ju pëlqej shumë. Molla në fakt me vëlca ka shumë vlera ushqyese dhe sa më shumë ta konsumojmë, aq më mirë është. Jeli, e hapim çik të paketimin këtu. E ka këtë ngjitësën e vetë që sa do që të shpenzojmë ne. Sigurisht, këtu ka dhe se sa këtu janë 500 gram, ne do të shpenzojmë 300 gram. 1, 2, 3. Nuk isho fare numra tu, në? Po do të lëmë ja, deri këtu. 100, 200, 300. Deri këtu e një. Shumë, shumë mirë. Do sjedhim për pak minuta, do sjedhim dhe recetën, për ta parë me gjithë për bërësit. Edhe unë jam futur kështu punës. Nuk do ta sitim për arsye papastërtishë, e sitim për arsye që mielli të marrin çik ajër me qëllim që keku të afrohet ashtu siç dëshirojmë të gjithë ne kur gatuajmë. Ja, ta shohim këtu tani. E marrve, urdhra me një të derdh, shife. Që mos e mburr veten, është ke dysha, ke 200, mos është ke 300. Ja. Tamam, fiks deri këtu. Afro dhe kamera, urdra me një të derdhur. Ja. Exact. E kam dorën peshore. Dihet tash më masat të si me sy le të themi. Do t'i hedh pak lur pjekës jo komplet, për arsye se ka dhe vetë kjo brënda. Dhe tani, e të razojnë qik. Me gjiro të avashtë të një. E shohim konsistencën, në? Nëse do duhet të kuptojmë edhe diferencat me një lukë, kemi thënë, për arsye të vezës, për arsye të lagështisë, mjellit vetë, jo më tepër. Derisa brumi pak nga pak të trashët, zonja Vjollca? Urdhra? Derisa brumi pak nga pak të trashët, të formohet? Po, pa tjetër, po. Jo shumë i trash. Po, ja ta shohim. Nëse do t'ishe një kek i zakonshëm, unë mund t'a lija dhe pak më të hollë. Por, mund të shtoj dhe një gjysëm luge, për arsye se mollu do t'ken lagështirën e vetë, për sëri rushin unë e kam vendosur, mund t'a vendosin në ujë apo në një lëngë portokalli. Ja dhe një lukë. Kaq. Tani mbarova punë me rrahsa. Marrim çik shumë nga anët. Pra, për mendimin tim, nëse do ishte një kek i zakonshëm, brumi është pak i plot. Do të hedhim mollët. Mbarove me arrat? Po. Hajde, hidhi drejt e këtu. Drejt e këtë asë. Dorë në fundit. Për...
Ja, dhe këtë i regulohi unë të në kësho, shpet e shpet. Bëj qik zhurë. Ja në regull? Oh, rruz fare. E konfirmojnë dhe regjia, zonja Vjolca. Pa. Pas te e direkt. Tash këtë që kjo gëmollët ishën shumë të mëdha, kështu që unë ta shohim, të të hedhim të dyja apo një gjysë. Të duhet më kjo pjata? Ja. Në bëse dhe me grëshërët kemë baruar punë zënjë vjotë? Po, baruar. Na duhet pak muzikë me Çeku, pak muzikë, muzikë. Po pra, Çeku ka harru. Çeku ke muzikën e virozë, kështu mirë ja. Shumë mirë është në top form apo jo Çeku? Po lexoja një kurs, ja, s'na ndihmon. S'na ndihmon? Jo, si duket. Si jam Terezita. Na, po bën gati playlistën. Ke një preferencë muzikore sot apo jo? Abstenim. Nuk ka. Dakor. Ne mund të këndojmë të vetë. Jo, jo, nuk e provojmë. Nuk e provojmë. Po lexoja një kuriozitet. Ishte shumë e bukur që një çift, zonja Vjolca, pas 70 vitesh ishin takuar dhe ishin martuar. Si, si, po ma shë... Ma kanë qënë... Po një çift, janë takuar mas 7 vjetëve. Çift, kam pas pëlqimet që në moshë të hershme. Edhe më vonë u takuan pasi kishin qenë të martuar, kishin krijuar familjet e tyre. Kishin takuar shumë vite më vonë dhe tani kishin celebruar në një martesë shumë të bukur. Prapë se mora vesh. Pse me zonja Vjolca se mora vesh? Një çift, mbasi ishin martuar, thotë. Jo. Kan pas pëlqime që në Rini. Në Rini. Kanë krijuar familjet për kace se cili, a pra. Pastaj u ritakuan sërish, pas shumë vitesh. Po, ishin të martuar prap? Ja. Ishin divorcuar? Divorcuar, dhe kështu vendosën të martohen, të celebrohen, madje dhe me fustan të bardhë. Po, pse jo? Dashurit e para të jetës. Shumë mirë. Nuk e dim, imbajnë mëndyni, i kujtoni ju quna, këto, le themi, dashurit që në nënveçare në base. Jo, po të gudzojnë ato të thonë që e vë zguzojnë, këtë drej. Arbër e mbajnë mënti? Jo, Arbër s'ka dashura si erë, vetëm gruan. Vetëm gruan. Pation? Zbët fjallë pare. Po nga regjia? Çeku e mbajnë mënë dashurin e parë? Tjetës? Fonë këdeshe. Kevin e mbajnë mënë dashurin të nëtë parë të jetës? Po, Kevin s'ka prika si. Fonë më Kevin, fonë. Jo, s'ka shansë të thonë. Pse? S'ke ndri po ti, na mungon zonja Ndela, autorja. Ta pysim një moment. E gjeni veten të kjo kënga? Fation? Se dhe gjove, jam Rafika, nuk e të gjoj. Êshtë me kufje. Po e gjeni mërë veten, a ke bashkëshorte? Me bashkëshorte në tënde. Kujtori një me bashkëshorte në tënde. A e gjeni veten? Po, sigurisht e iri, po, si 20 vjeç. Kure ke njësur dashurin me zonjën? Nuk të regojnë gjitha. Ditët e para, ha pra? Shku që, së shë thënë që ti mundi me gjinosh diçka tjetër. Je brënda, ajo është e drejta jota, se këtu ke kjo kupia së për njëri. Për dashurin e parë, pas nga të reguan. Po nuk këtë di, mba se bashorët jam u tje dashurit e parë, d'akord, okej. Po më shikon, fatjoni që di që më që po thotë, fëllë. Tani unë, me që... Unë s'po flasë për dashurin timë. Boronikat, rushin e thatë, për mua. Për dashurin timë, po nuk po flasë.
Unë kam harruar. Edhe unë e kam harruar. Jo, ti e re. Unë mund të flasë për dashurin me nipin e me mbesën tani. Të maj deri në të mëngjes. Dashuria më madhe në botë, pa tjetër. Ska. Ska. Nuk e gëziston më e madhe, po. Hajdi që më thoshtë e nipi dje. Po. Në nakuri merë pushimet. Në zemë. E thash unë, pëse që adhe këti me pushimet e mirë? Do shkojmë ne, thash. Në filan da, do shkojmë bashkë. Me këto të gjithë do shkojmë ne? Po, i thash unë. Po vetëm ne të dy kur do shkojmë. Dash, googlot ke që nana, thash, ku të pëlqen ty do shkojmë vetëm ne të dy? Pushime vetëm me nanën. Po, vetëm gjyshin. Me nanën, po. Me nanën e thashën, me nënën. Po, po. Nënëm, thatuaj. Ja, kështu. Shikon sa kërkesa kanë fëmijët sot edhe sa... Nuk ekzistojnë të tjera. Sa të zgjuar janë, pra planifikojnë, pushime, thonë, vetëm me nënën, po. Me nënën. Po. Sa mirë, po vjen edhe një qershori dhe kanë më shumë mundësi edhe për të festuar, për të gëzuar, do kemi edhe në fest në program, me fëmijë. Që i ftojmë dhe nipin dhe mbesën tënde nëse dëshiron zonja Violca. Live ja këtu, po na ndjekën dhe thonë të vim të studia. Po ke nipi kam shumë besim që ri se e snaf. Për ke mbesa pastaj? Po skajke. Kam frikë se harron që janë kamera, çdo të di. Ashtu, ashtu kanë lezetin e vet. Ja. Ja, bëm dhe kekun. E bëri zonja Violca kekun. Tani, këtu kemi shtruar pa tjetër një letër pjekje në fund. Si që shikoni, e kemi fiksuar mirë, kemi dyer dhe anët me një qik gjallë, vajtë, të dëshëroni ju, por do t'i pudrosi me një qik miell. Këto s'të duen, më zonja Bjo? Jo, shumë falem derit, vriti. Ja. A, sa mirë duket. Të lumshin duart. Si pas dëshirës, mund të shtoni edhe një qik kanel. Kanela shkon shumë e modën, por me që unë kisha të pranishme këtu dhe vaniljen dhe edhe rumin, nuk ja hodha se nuk dua që të më prishet ngjyra. Por, në një rast tjetër, unë nuk bëj kek me mollë, por nuk hodhe një qik kanel. Ose një mbërësir të qfar doshme, qoftë kjo dhe me një pecë foliat, pa hedhur një qikën. Tani, në temperaturën 180 gradë, është kusht që fura do tjetë e para ngrohur në 180 gradë, kur ne të vendosim mbërësirën. Se si mbërësirë, mund të themë kësaj, se ka gjithë të përbërës, dhe do t'a lëmsa 25 dhe në 50 minuta. Shumë mirë. Do kemi mundësi të japshi çikan. Lutem. Do kemi mundësi për ta parë me foto, pra, në rrjetet sociale, në Instagram. Ne tani ne do ta shohim këtë rezultatin se kjo do fryhet në çik zori ka këtë është. Po përfundimin. Do ta tregoj Arbi nga furra. Pastaj sigurisht të pjekur plotësisht do ta shohim në rrjetet tona sociale. Faleminderit. Shumë shënduar. Shumë faleminderit. Tani, gjatë kohës të publicitetit, unë këtu kam prerë dy patëllxhan nga ato të mëdhenjt që janë kështu buçko. I kam prerë në kubik dhe i kam vendosur në ujë me krip. Do t'i derdh ujin. Do t'i shpëtaj çik nga kripa. Do t'i thaj që mos ta bëj këtë punë drejt në emision dhe do t'i kaurdis derisa këto të ulin volumin. Mund të zverdhen dhe pak. Dhe më pas, kur të hymë, do të vazhdojmë se si do të bëjmë në këtë fërges, që është alternativë, po unë personalisht i hedhë dhe nga një vejë syze sipër, zjedhja që juaja, mund të përfundoni këtë djathi, mund të përfundoni edhe me djathin dhe me vejzën. Mund ishni kur të hymë në emision. Me shumë fare pak për bërës, është një drek i lirë, me patëll gjanë, është super e shëndechme, më ndishni. Shumë mirë. Do shkojmë pak të receta a kekut për të lexuar, pas në e kemi sjellë për të leshikusit, lexojmë gjithë përbërësit, më pas do kalojmë në publicitet. Atëherë, kek me moll, arra dhe rush të thatë, na duhen 100 gram arra, 100 gram rush të thatë, 2 moll, 3 vez,
200 gram sheqer, 1 lugë gjelle rum, 1 filxhan kafeje ujë, 100 ml vaj, 300 gram miell, 1 pako pluhur pjekës. Këto janë përbërësit për recetën e kekut. Është momenti për të kaluar në publicitet, rikthehemi pastaj për pak minuta me recetën e dytë që do përgatis Zonja Vjollca. Ja të kemi sërish së bashku me Zonjën Vjollca, kemi nisur recetën e dytë për sot. Po. Po. Ja, si që shikoni, i skuqëm pak patulxana, i vendosëm në një letër guzhine, dhe tani hedhim këtu në tas. Për sëri do bëjmë të njëjtën gjë për të larguar në dyrën e tepër. Jem pra duke i skuqër patulxanët. Këtu do të grim një qep, një qep të bollshme, mirë. Gjyrse që ne vjen nga interesante Albania. Kemi dhe kuicin Ola për pak minuta, kjo që du t'jeni të kujdesshëm, se keni mundësin për të fituar dhe të vëmendshëm për gjitha receta që ka bërë ditë më përpara Zonja Vjollca këtu në studio. Me kuicin meremi kur unë të hedh salsën që do një kohë për t'u gatuar dhe për t'u zjerë, ja edhe këto janë gati, i largojmë edhe këto. Ja, nëse do këshim hargjuar gjithë të kohë për në gjatë emisionit. Tani, po në këtë yndyrë, ne do të kaurdisim qepën e kalojmë këtejta nga anë e ime. Mirë? Dekord. E një skuqit e ledzo një Vjollca, jo shumë... Jo, edhe të zverdhen pak nuk është keq. E lëm një qikë këshu. Opala. Prit se. E fiku. Shumë mirë. Do sillim dhe përbërësit e kësaj recete për t'i parë. I shohim një nga një të gjithë përbërësit së bashku, t'i lexojmë, pas na duhem për të përgatitur këtë recetë. Dhe ja tek i kemi. Recetë për një drekë me patulxhan, recetë lehtë dhe e lirë, na duhen 2 patulxhan, 1 qep, 1 speci kuq, 1 gotë domate në copa, 1 lugë kafe sheqer, 2 ose 3 thelpin hudhra, 1 filxhan kafe ujë, 4 vez, 40 gram djath mozzarella për pizë. Këto janë përbërësit e kësaj recete që Zonja Vjollca po përgatit në këto momente. Është bërë skuqja patulxhanëve, ndërkohë do shohim dhe hapa të tjerë për këtë recetë. Ja, qepën. Po. Qep të grira shumë im, Zonja Vjollca, po? Si që mund të bëj, grirësja e kem vudit ose e... Interesant Albania. Tani qepën, grirësa të zbutet një qikë. E lëm këtu. Do të vendosim një specë, se patulxhani me specin e kuq, patjetër domaten dhe nuk ka patulxhan apo spati qik hudra, shkon shkërqyshen. Këtu kemi një lukë kafe sheqer, që do të hedhim ke domatja për të rregulluar atë aciditetin e domates, dhe tani presim specin në kubik. Shumë mirë. Lieqim këto fjetë. Një drek shumë e shpejt, dhe me qëfar, me dy patulxhan të mëdhenj, dhe më të fryrë. Nëse nuk janë të fryrë, s'ka problem, mund t'jenë tre me satar ose katër nëse janë të vegjër. Dhe një drek e shkërqyër, një spec, pra, patulxhan, një spec, një atë tre domate, hajtë sa mund të bëhet një gotë me domate, pa një recet e lehtë dhe e lirë. Shumë e lirë, po dhe shumë e shishme. Shumë. Patulxhanët dhe mund t'i piqni në furë për 20 minuta me një letër pjekje fino poshtë dhe unë në shtëpi më tepër i bëj kështu. Por, sigurisht në shije janë më të mirë të skuqur. Pa.
I përzjem pak sa të skuqen qepa dhe speci së bashku. Dhe kanë edhe një aromë shumë të mirë. Po fillon skuqja. Po që speci. Mirë. Linda, kur do na gatua shi se po më duket pak si gjatë. nuk pret zonja Vjolca. Jo, nuk pres. Me zi po pret, do me thonë ta konsumosh ato po, kekun, sigur... tipën e kemi lënë. Me kek qa dushti, hajde bëhe. Mund ta provojmë zonja Vjolca, unë kam thënë që s'do gatuaj këtu. Ja, ja. Ti do gatuash? Provojmë me patate me pana, i qaj, me ndoj unë, këshumë kanë thënë, këshumë kanë gënyër. Është puna që unë atë ditë nuk ha. Patate me pana. Mm. Po bëj me qumësh. Patate fure. Oh. Dhe bësh furti? Po, patate fure me pana. Po më, mund t'i bësh edhe me kos. Shumë mirë. Si pas dëshirës, dakord. Po. Son sigurisht që pres... lam ke keku, prandaj isha bref për kek. E un kanë i kam bër një mirë. Një listë? Një listë. Një menu, ha? Me... Po. Po, ti jem këtu çdo ditë me ty. Po. Edhe do të marr pak edhe nga gjithë këto gatime që ti gatuan, se thon, po ke mund të shoh vajza çfarë bën këtu. Ti më thoj dy gjëra. Një recetë që mund kemi 2 vjet në gati 3 që pa. Se kemi bërë, se kemi. Ta risjellim. Po tjetër. Shumë mirë. Se jam dhe unë më aktive. Shumë mirë. Do të kujtojmë se çketi në tru për të bërë. Kurse ka shumë mund të ndihmoj kollaj. Po, ne do flasim bashk përpara, patjetër. Jo, që me të qa Agita bën byreqet. Gjede i qanë atë byreqet. I qanë. Tani, si kur të aktivizosh edhe ti i qik, do ishte shumë mirë. Kanë filluar pra pak nga pak, ja, të kam përë sot arat. Po, jo, unë të më gatuash, jo të më dimosh. Kam asistuar me 2-3 përbërës. Po. Tani është tamam momenti për të hedhur domaten. Domaten, shumë mirë. Do hedhë dhe hudrën unë, edhe ti vazhdo me kuicin. Po, shkojmë të kuici, kuici milit Ola, kalojmë të ja, kondin. Ja, dhe hudrën. Tek mili Ola, që e dini që mund të përdorni, për gjitho përdorim, për gjitho gatim, gjitho recet, për petula, për buk, për mbëlsira, ne kemi sjellë receta pa fund, zonja Vjolta gjitho ditë ka ardhur kështu me recetë ndryshme duke përdorim milin Ola, po leta shpallim kuicin e milit Ola. Gati, kështu së bashku për të pritur telefonatën e parë për sot. E shpresoj të kemi një fitues, ne gjithmonë i ndihmojmë. Zonja Vjolca nuk ngron asnjëri që ti ndihmoj me disa alternativa për receta që ajo ka sjell në ditët më përpara në program. E kemi telefonatën? Po, më thonë, më lemërën që e kemi. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vini e dashur, si jeni? Mirëmbrëma. Me kë kam kënaqësin të bisedoj me në këtë momente? Rina nga Tirana. Edhe një herë të lutem emrin? Rina nga Tirana. Rina, gëzohem. Faleminderit që u bëre pjesë e programit. Jemi gati për të luajtur së bashku? Po. Shumë mirë. Pyetja është nga receta e ditës së djeshme. Kështu që keni shumë kollaj për ta mbajtur mend. Supë pule me perime dhe miell misri. Sa lugë gjelle miell misri ka në këtë recetë? 1, 2, apo 3? Kuptua që ju? Më falj? Pa, 1, 2, apo 3? Po, unë të dash 3 alternativa. 1 lukë gjele, 2 lukë gjele, apo 3? 2 lukë gjele. Po. Le të shpallim fituesin, është të vërtet, 2 lukë gjele, mil misri. Zonja Rina, ti ke fituar... këtë kuiz, sigurisht që do shkosh për ta marrë tek kompania, tek për të marrë sasinë e millit. Do në qoftë se keni një paqartësi mund të flasim sërish në telefon, por kjo është edhe njoftimi për gjithë ata që kanë fituar javët e kaluara kuizin e millit Ola, duhet të shkojnë vetë të paraqiten për të marrë sasinë e millit. Kur të duash ti? Kur të duash ti? Më pyet për kur apo ku? Ja, kur, tek fabrika e millit. Po, po kur, që ashtu të mesera. Në autostrad, po... Nesër mund të shkosh? Nesër?
në autostradë. Ja, dhe mund të googullosh të ndihmojnë dikush të shtëpia të tregoj gjithë vendodhjen se ku ndodhet, po gjithsesi po po. E di të ku ndodhet se ku të ditë nesër apo sot. Mund të shkosh që sot që nesër kur të duash ti. Nesër, nesër mund të shkoj në vazhdim. Po. Nesër ose pas nesër kur të jetë lirë zonja. Po. Në rregull? Faleminderit. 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 Faleminderit ty që bëre pjesë e programit dhe patë mundësim për të luajtur së bashku edhe për të fituar. Çdo javë zonja Vilca kemi pas nga një fitues. Po, janë të vëmendshme zonjat, na ndjekin edhe i din, por për të konfirmim, çoku shohin edhe na ndjekin edhe ne. Shumë mirë. Tani këtu tham, hodhëm me yndyrën që kishte tepruar nga patogjanët, ne hodhëm qepën, një qep të bollshme të mirë, të grirë shumimët, e ka urdisën derisa ajo uli volumin e saj. Hodhëm specin, i ka urdisëm të dyja së bashku për 2 minuta, e më pas hodhëm domaten. Domatja, deri sa fillon e shëron pak, hedhim hudrat, më pas shumë fare pak lëng. Së më varet ka domate që kanë shumë lëng, ka domate që nëse domatja ka shumë lëng, s'ka nevoj fare t'i hedhim. Nëse është ashtu tull, mund t'i hedhim gjysë filxhani, maksimumi dhe në një filxhan kafe, jo më shumë. E lëm që të zjej, dhe tani në basi të zjej, kemi hedhur dhe një lugë kafe me sheqer, për të hequr aciditetin e saj, do të hedhim kripë. Shumë mirë. Unë do përgatis edhe kafe në zonja Vjolca. Ok, falim deri, të rofsh. Një kafe për mua, një për ty, pa tjetër me shumë knajsi. Ja, kripë. Çdo ditë ne konsumojmë kafe nga Expressi DeLonghi që vjen nga Interessante Albania. Është ekspres që mund të përdorni për të përgatitur kafe, macchiato, çfarë ju dëshironi dhe keni një çmim ofertë e përfitoni nga 20.000 lekë të reja e keni me ofertë në çmimin 16.000 lekë të reja. Që ju nxitoni ta porosisni ta bëni tuajin në faqen e Instagramit interessante.al. Po ashtu dhe numër telefonit 069-944-2425. Ky është numër telefonit që ju mund të bëni tuaj në shë momenti që ne të bëjmë kafen, e shikojmë kështu live gjithë të ditë. Dhe e shijojmë, se kemi nevoj për energji dhe kafeja është njëra më mirë për ta njësër ditën. Tani do të hedhë pak fare piper të zi. Po. Do t'a përzjej edhe me njërë do t'hit patulxanët që të marin shijen e njëra tjetërës. Në basi dhe domatja është gatuar pasi patulxanët, pasaj na të izbutën shumë. Ja dhe patulxanët. Të duhet ndima ime zë një vjolëca? Mua, ndima jote. Hajde, edhe këtë hiqes. Mos e bërë pisë, bërë atë një pjata, pa. Se na duhet pastaj ku pa konsumoni juve. Kapaku do duhet? Më duhet kapaku se kur të hedhë vezët. Pa. E ikim që këtë avujt aty. Tani, bëjmë nga një gropës. Këtu, 4 gropa. Sa persona jeni? Mund të bëhet dhe pa vezë. Deri këtu hedhim çik djath që shkrin edhe jemi okay. Po me që ne i kemi vezët o vital, si thonë jo. E pasurojmë është protein, në zvëndëson. Protein akoma dhe më të mira. Se mishi. Japin shije shumë më të mirë. Më pastra, po pa tjetër. Me 4, zonja Vilca thënë ne. Pa. Yeah. Jemi në fund të kësaj recete, kemi ja, të kekun. Kekun të lutem, Arbi, mund t'i edhe është një vështrimë. Po, ja të ke kemi. Duket shumë mirë, si zonja Vilca. E mbajta fjallën, keku u fry. Shumë mirë, tani do t'hedhim këtu pak fare kri, sa për vezët, shumë pak kryp,
Dhe i lëm qik pasaj hedh djathin me papakun. Po i lë një 2 minuta kështu pa djath. Ja. Sa të mpikset i qik veza. Nëse do një surbul, 5 minuta të rikëshu, surbul, do më thënë të lëngshme, 5 minuta. Nëse e do një më të pjekur, atëherë e lëm qik më shumë. E lëm pak, edhe më pas 30 gram, 20 gram, pak djath, djath mozzarella nga ato që keni që shkrini që bëni pizzat në shtëpi, edhe është një drek e përsosur për mendimin tim. Gjithë shumë e mirë. Është nga drekat që themun me qapa. Shumë mirë, ja presim. Nërkoj që unë po pi kafen nga ekspresi dhe longë që vjen nga interesante e Albania. Shumë falënderit, Linda. Bëf mirë, zonja Vjolca. Ja, sa të filloj të bëhet pak e bardhë kështu, unë do të hedh djathin. Se djathi pastaj për një 2 minutë shkrin dhe imbulon, bëhet si mbulesë dhe për vezën dhe për patulxhanët. E lëm që të vaket, jo me një herë, që të jetë sigurisht e vakë, edhe më pas e shërben për një herë. Shumë e thjeshtë. Dy receta shumë të mira. Tre patulxhanë, një qep, një spec dhe vezë opsionale. Djathi, kaq. Kri piper nuk po llogarisë edhe vaj, se këto janë përbërës që ne i blejmë njërë... I blejmë dhe përdojnë në shumë janë receta. Janë në shtëpi. Po. Ja, unë buluan këto, u bën kështu të bardha, tani hedhim i qik djathë. Të pëlqen, Linda? Shumë, me zi po presë që ta shijoj, ta provoj. E kam thonë, në vezë di kam shumë qefë. Kush nuk i ka qejë vezët? Më fal? Gjithë globi i ka qejë vezët. Ja. E mbulojmë. Shkrin ai djathtë dhe ç'ta hash. Të lumshin duart. Laj çik dorën. Edhe kekun pa të mundësi për ta parë. Keku është bërë për qef. Tan. Po do i shikojmë këto servira në përmes fotove që vinë në kanalin zyrtar të YouTube-it, televizionit Klan, po ashtu dhe në rritët sociale, në Instagramin e zonjës Vjosa dhe në Instagramin Shije Shtëpie. Keku do dhe... Sa minuta? Maksimumi 10 minuta dhe gjithë shka është gati. Shumë mirë. Sepse unë ja kam ullur për sëri temperaturën, se thash në i tension i larë, nuk kam blën 110, te kam kënë 175. Shumë mirë. Lumë shinduar, zonja Vjolca. Shumë falimderit. Do ndahemi bashkë këtu? Falimderit për të dy receta. Jo, ndahemi duke hapur tenxheren, ta shohim zonja, që djathi shkriu, dhe duke parë edhe një vështrim ande nga keku. Dhe pas taj largohemi. Turoj suksese për emisionin. Falimderit shumë. Dhe bashkë në rëpafsh. Ka publicitet, rikëthemi për pak në orën e dytë programit me një biset shumë interesante. Publicitet. Jemi në studio me dy të ftuar, me Olti Shull, me Makeup Artist dhe me Grace Petrovic, që do flasim për mbrëmjen e maturës. Është një event shumë i rëndësishëm për vajzat, për djemt që i përkushtohen dhe i dedikohen, le themi 100% për gjatë gjithë kohës, le themi lukut të tyre, që nga veshja, që nga grimi, flokë, gjithçka që duken sa më mirë. Në fakt shpeshherë mund të themi që ndodh edhe si një lloj gare, sidomos mes vajzave, se kush do jetë, kush ka fustanin më të bukur, pa kush princesha mbrëmjes. Ndodh kështu, Grace, vin besoj tek ty dhe të thonë dua që dal më veçanta atë natë. Edhe nëse nuk e thon, pa tjetër që besoj se se cila për ty e do që tjetë ajo që tjetë në qëndër të vëmëndjes, edhe pse mua nuk më pëlqen që vajzat të shojnë si një garë midis njëra tjetërë, sepse nuk janë në një kompeticion bukurie apo mode, por unë mendoj që për to është duhet tjetë nata më rëndësishme e shëshërisë e gjithë kujtimeve të gjimnazit, dhe mendoj që në fakt, për posë për kushtimet, për pamje në jashme, ato bëndoj që duhet vlerësojnë edhe se si duhet a kalojnë ato ditë, pavarësi se mua dhe Oltit në aspektin e biznesit, neve na intereson vetëm kjo aspekt, por ajo që ka shohun pak të në rinin e sotme, që në njëherë japë në rëndësi në njëherë edhe më të përse që duhet. Veshjes. Ose që kalojnë të kjo gara, do më thënë. Konkurenca madhe. Kjo pjesa e konkurenca madhe. Kjo nuk më pëlqen. Unë them që ato duhet të shijojnë dhe mbi gjitha ti shëndrojnë moshës të tyre dhe jo të zgjedhën. Mendoj që
edhe Olti besoj që ja sugjeron se gjithmonë vajzat kanë tendencën jo gjithmonë të luajnë flokët për detyrimisht duat luaj flokët për herë të parë. Siç e thon, ka qenë si norm, pak a shumë ose si traditë. Unë për shkakun nuk jam luajur as në mbrëmjen e maturës, as sot. Besoj se do filloj të luaj bashkë, por për mbrëmjen e maturës unë mendoj që nëse mendoj grimieri, parukieri apo një dizajner duhet t'ia dëgjojnë këshillën. Pra, nëse ato thonë që ti ke nevojë për një ndryshim, po jo detyrimisht, nëse është një vajzë që nuk i shkon bjondo, duhet bëhet patjetër bjonda apo brune. Bëhet ndryshimin e madh. Vetëm për ndryshim. Unë nuk jam për këto ndryshime të mëdha, por mendoj që patjetër duke patur parasysh tendencat, që ça janë edhe në mod tendencat, por edhe ça i shkon portretit edhe strukturës së trupit të personazhit. Olti, ti si e shikon? Isa, unë mendoj që mbrëmjet e maturës i kushtojnë ka shumë rëndësi dhe duan që duken vërtet të veçanta. Patjetër, atë do të thosha në fakt. Maksimumin. Kjo ka qenë një konkurrencë dhe mendoj që do mbesi një konkurrencë. Vetë jeta është një konkurrencë, kupton, është mëse normale. Dhe aq më tepër në momente të tilla njëherë për matur, dashur pa dashur, të gjitha vajzat është që duan edhe kush nuk e thot. Do zgjedhin diçka që t'jen ato më të veçanta, e kupton, është mëse normale. Atë në jetë të gjithë njerëzit mundohen që të zgjedhin edhe në të përditshmen e tyre të jenë të veçantë. Por që të vi me një sasi të duhur është mirë, por kur vjen me një sasi të egzageruar, mund të stonoj ndo pak, por gjithsesi unë jam okay, sepse vetë mbrëmja e pranon atë gjë, dhe po ta vësh re gocat në përgjithësi para disa vitesh ose edhe më sot, zgjidhin fustanet e ballos të mëdhaja, shumë të mëdhaja, shumë të rënda që ndërkohë ato dhe mezi ecin njëkohësisht ose edhe mezi i mbanin vetë. A ishte sa për parakalimin? Ishte sa për parakalimin e parë dhe sa për të hyrë dhe më pas fillonin dhe ka dalë si në trend që zgjidhin një fustan tjetër më praktik për të filluar edhe për që më praktik, për të kërcyer e për më pas të tjera të tjera. Në fakt, jo vetëm një ose dy fustane, po ka vajza që marrin më shumë akoma, 3-4, i zgjedhin pra të natë për natë në mbëmjës maturës. Mendoj që dy janë mjaftueshëm, ose nëse të reguan pak të zgjuar, mund të përdorin një fustan, që mund të stilohet në forma që të vi dhe i gjatë, edhe në një moment tjetër mund të shkurtohet. Edhe ky është një formë që ti ke të njëjtin në fustan, por vjen i gjatë fillimisht, edhe ajo të paktën qa i sugjeroj unë vajzave, kuna vinë, unë dhe motrat e mija, kuna vinë në showroomin tonë, ne e para e shojmë se qëfar i shkon, i shkon i gjatë, i shkurtër, treqerekës, pra gjithmonë duke, askush nga ne nuk është perfekt, duke imbuluar defekte dhe duke zbuluar më të mirën e tyre, edhe duke ja përshtatur me moshën, me vëndin, aktivitetin, se ju vetë maturat, po edhe mine maturat, është e një taj gjë dhe vinë nga të gjitha grupë moshë, atë matur dhe minimatur, por ne mundohemi t'i përshtasim dhe t'ja bëjmë sa më të letë edhe atë ecjen, qëndrime, edhe kjo është një pjesë shumë rëndësishme, do më thënë t'i t'vishesh a shbukur, edhe mos të disht të mbash atë gjënë, ti nuk, për kundra zi nuk e zbukuron, shkatron veshjen, shkatron edhe pamjen tënde, kështu që është më mirë që ato duhet ndjen, kështu që ka ca truke, që ti mund të bësh një fustan që në fillim mund të jeti gjatë dhe pastaj mund të jeti shkurëtër dhe të ndjen mirë, ose kush nuk e mban takën e lartë, unë një sugjeroj mos të aveshen ashtë lartë, po mund të aveshen pak më të shkurëtër, gjithmonë duke ju përshtatur asaj qka jo ditë bëjmë më mirë. Qëfar ka qenë një kërkesë e çuditshme Grace, nëse ti mund të kesh pasur ndonjë një kërkesë nga vajzat? Për shembull, po shikoja ditëve të fundit, me çfarë kanë vërë edhe në Kosovë, vajzat e marrin shumë seriozisht maturën, mbrëmjen e maturës, me fustane shumë të gjatë, me grim shumë të rëndë, në fakt pak nga çfarë duket në media sociale. Dhe një prej vajzave që është bërë, ka qarkulluar shpesh si video këto kohë, ka një si gjarë për të madh pelushit vendosur në pra si për fustanit, edhe duket ka një gjendje nga artistët e Hollywoodit, shqiptarët, nga tapetet kuq, por ato janë matematika. Ky është ndryshimi, do më thënë, sepse kur ti je në Oscar, ose kur je në Met Gala-ja ka një tematikë. Dërko, mbrëmja e maturës nuk ka atë lloj tematike, se Met Gala-ja ka të ndryshme tematike, nga viti në vit. Kështu që, në qëndër. Po pra, dhe ato pandi qka dhe kopjuan, pra pa tjetër që të gjithë, edhe maturantët, edhe designer, dhe grimier, dhe stilisit, të gjithë frymëzohen nga diçka, ose nga trendi, ose nga natyra,
por duhet të ketë sens. Pra, në këtë rast, ajo thishe ka kopju, po duhet në të gjithë kopjojnë nga pak, por duhet ta përshtasin me veten dhe me aktivitetin. Do më thënë, unë mendoj që ai gjarpri, unë e pash pak, më kalojnë në video në rrite sociale, por nuk mendoj që mua personalisht nuk më pëlqeu që është zgjedhjesh dhe shihet nuk gjykohet, por unë nuk do ta sugjeroja për shembull. Ke pasur ti kërkesa të veçanta? Jo, patjetër që jo, kërkesat kanë qenë unë e dua të gjatë ose dua të shkurtër ose dua të nxjerr këmbët, por unë jam natyrshëm, me thënë drejtën që e shikoj nëse ka diçka që nuk shkon, sado ti je në rolin klienti dhe ty mbase mund të interesoj, ne kemi preferuar t'ja themi që këtë gjën ti e ke më të mirë dhe këtë duhet zbulosh, ose mbase unë kam edhe nga puna që bëjmë modelet që i mësoj këtë gjën dhe ju duhet mbuloni defekte dhe zbuloni më të mirën tuaj dhe është pak e lindur. Shohim madje dy modele që ka realizuar dhe Olti për sa i përket grimit për menë maturës, po dhe flokëve, kështu të sillet edhe me dy fustane që mund t'i veshin vajzat tani. Po ne kemi marr vajzat në fakt nga Gracie dhe normalisht ishte Brisilda dhe Alesia. Dhe Alesia. Të dyja vajzat shumë kinge, shumë të mira, po i kemi realizuar për maturë. Të na falin sepse i kemi realizuar, i kemi bërë shumë shpejt e shpejt ndërkohë, por jemi munduar të sillim një gjë të thjesht që të ishim gati për emisionin. Kështu që mendoj që po mund ta ndiejmë gati një material, po, që kuptojmë se si ose marrim dy sugjerime për dy modele që mund t'i përdorni, qoftë nga grimi, qoftë nga veshja në mbrëmjen e maturës. Le ta shohim të gjithë së bashku. Përshëndetje. Meqense jemi në prag të maturave tashmë, kemi vendosur sot që të sjellim dy modele të rregulluara për maturë, duke i sjellë sa më natyrale vajzat tona. Ndërkohë, do të ndiqni punën tonë hap pas hapi dhe të shihni rezultatin e punës se si ne do t'i transformojmë vajzat të rregulluara për maturën e tyre për një ditë që mendoj që është shumë e veçantë për to, sepse konkurenca midis vajzave është goxha e madhe dhe shpresojmë që t'ja dalim dhe t'i sjellim sa më të bukur ato. Alesa, ne kemi maturante të vërtetë. Dhe përveç kësaj, ka dhe disa flokë shumë të gjata dhe të shëndetshëm. Dhe të mundohemi që të bëjmë një gjë shumë të veçantë dhe shumë moderne. Mendoj që t'ja lëm flokët e lëshuara, kemi parë të fustanin, dhe në bazë të fustanit do të nxjerrim edhe make-upin, por njëkohësisht edhe flokët. Mendoj që me Alesian do të bëjmë një mrekulli. Më pas do të shihni vajzën tjetër që është një super mrekulli pastaj me gjithë pamjen e vet. Tashmë me Alesian, kemi mbaruar zonën e syve, i kemi zgjedhur një roz naturale të lehtë, sepse fustani do të jetë po prapë me ngjyra naturale, ngjyra vere. Kemi vendosur qerpikët, për të gjithë juve që na keni ndjekur, i kemi vendosur, mi mbyll pak sytë Alesia të lutem, i kemi vendosur një penel tek sytë, kemi munduar të bëjmë një make-up natural. I kemi krefur formën e vetëllës, sepse vetëllat e Alesias janë goxha të plota dhe janë goxha trend në periudhën e tanishme. Sa po përfunduam edhe me Alesian tashmë, i kemi mbaruar flokët. Flokët e Alesias janë shumë të bukura për reklam, ndërkohë, sepse janë goxha të gjata, si flokë. Për veshjen e Alesias ne kemi zgjedhur një flok të lëshuar, një formë bambola, një formë Barbie. Ato kemi zgjedhur edhe tek make-upi. E kemi bërë shumë natyrale dhe shumë të ëmbël. I kemi kushtuar pjesës së syve me roz. Të njëjtën gjë kemi bërë dhe ke buzët, por roz në formë të shkrirë në njut. Kemi bërë këndet po prapë të fytyrës. I kemi krevur formën e vetëllave, që sot janë shumë në modë format e vetëllave të plota, natyrale. I kemi lyer buzët si që ta më përpara, kemi bërë disa kënde truke të vogla të forma e undës për ta holluar, dhe të njëjtën që kemi bërë edhe tek flokët, ja kemi kreur dhe ja kemi lënë si dalg të lëshuara komplet flokët, si dalg dhe si val deti që quan. Veshjen do ta shihni pak më vonë kur Alesia të ngrihet dhe të demonstroj komplet pamjen e saj. Alesia, si ndihesh? Princesha mbrëmjes. Të pëlqen? Patjetër. Mendoj që ti je shumë e kënaqur sepse ti je edhe maturante, kështu që duhet të kesh zgjedhur dhe ti pamjen se si do ta kesh në mbrëmjen e maturës njëkohësisht. Alesia kështu është një kukull siç ne e shohim, kuptohet, por ky variant i Alesias mund të kapet edhe pjesa e sipërme sepse Alesia ka një fytyrë shumë të vogël dhe është shumë fëminore në fytyrë dhe ka disa flokë shumë të mëdha dhe të gjata.
por mund të kapet, kjo do jetë një variant që si mund të realizojnë, no? Sepse ne kemi vendosur tashmë për Alesia se si do t'ja bëjmë. Mund të kapen edhe këtu dy pjesë të vogla në një formë të tillë që i japin fytyrës më shumë pamje. Sapo kemi përfunduar me vajzën make-upin. Ky model flokësh dhe njëkohësisht dhe make-upi. Make-upi ndërkohë me një veshje të zezë mund të shkojë edhe me buzë të lyra të kuqe. Po gjithmonë do jemi në preferencat e vajzës në fjalë sepse varet si dëshiron. Flokët e zeza, një veshje komplet e zezë shkon me make-upin edhe me buzët e kuqe të forta, edhe me buzët nude natyrale. Ne kemi vendosur të japim pak ëmbëlsi buzëve të gocës, kemi zgjedhur një nude roz ose njut pjeshk njëkohësisht. Kemi realizuar një model tendencë të flokëve, që është një kapje, një flok i lidhur, dhe me disa pjesë që ne i quajmë si formë shtizash këto në për flok, sepse janë tendenca e viteve të fundit të 2024-s. Flokët ja kemi lëpirë pas koke, sepse modeli i veshjes nuk na toleronte që të bënim i kapje sipër. Sepse veshja do jetë me kapuç dhe ju do ta shifni më pas përsëri. Vajza ka balluke dhe ne nuk ja kemi hequr formën e ballukeve, ja u kemi vënë përsëri me të njëjtin model siç vajza i ka. Ka dalë një pamje shumë perfeksion mendoj unë me balluke, flokët e kreura të lëpira fort, me këtë lidhje nga mbrapa si një topuz të lidhur të dy anshëm që ne e quajmë një tip kapje flokësh. Ndërkohë ka dhe kapuçin që është më e veçanta e gjithë veshjes së vajzës, që këtë do të ta kapim, do t'ja hedhim sipër tek flokët. Priscilla duket shumë e veçantë sot, madje kështu jemi mësuar të shohim shumë njerëz kur shkojnë në katedrale, dhe një ndër to mund të jetë edhe Priscilla me këtë pamje kështu si është bërë, patjetër që pse jo. Ne jemi mrekulluar nga pamja e Priscillës dhe nuk e di se si mund të ndihet Priscilla vetë ndërkohë. Mund ta pyesim. Ndihem shumë bukur, falteje, dhe si për herë të parë që kam marrë tek ti, ndihem mrekullueshme. Ma ke gjetur pikërisht lupën tim. Sa po përfundua me vajzat, të dyja i kemi po prapë Priscilla dhe Alesia. Mendoj që ato janë të shkëlqyera në pamjen e tyre, në lupën e tyre. Mendoj që të lidhura bashkë me pjesën e veshjeve, të dyja do të shkëlqejnë në maturat e tyre. Sa bukur, u mrekullua. Faleminderit dhe duke menduar që të dyja vajzat i kemi bërë gati vetëm për një orë. Po, një kohë rekord. Një kohë shumë rekord. Vetëm për një orë i kemi përgatitur komplet. Na ndihmoi dhe Grace shumë me veshjet dhe njëkohësisht edhe me vajzat. Mendoj që të kemi arritur t'ja kemi dalë se duke parë dhe kohën e limituar, po besoj që vajzat shkëlqyen sepse u pa edhe vetë. Edhe patjetër që ju përshtaton edhe me fustane, pra është shumë e rëndësishme. Kjo është ajo që bëjmë ne në Aga Clothing, pra duke u munduar, pra siç e pa Malesia kishte këmbë shumë tolla dhe ka një strukturë shumë bukur të pjesës bustit dhe ne u munduam që t'ja nxirrim në paj. Dham një fustan bambole, baby doll dhe ku asaj i dinin në pa këmbët e holla, busti identifikohej belin, ndërsa Priscilla edhe luku ishte duke qënë se fustani gja është bambola dhe, si të themi, i egzageruar në atë dhe nuk ka nevoj që të ketë dhe një bambola në mendoj në kohë. Kolti ja kishe përshtatur shumë mirë me pjesën e lukët, pra mjafton një onde e thjesht dhe ato janë vajzat të vogla, kanë freskin e vetë dhe duke i shumë bukur, edhe tonaliteti i syrit, shkonte me tonalitetet e fustanit. Ndërko, Priscilla, pastaj ne pam që është një vajzë që ka këmbë shumë të gjata, pikën më të fort, ajo ka trupin, pa tjetër dhe mollë
kalzat dhe i gjetëm një veshje që pa diskutim në moment që ajo do hy, do jetë, jam e sigur që do jetë mbretresha e mbrëmjes. Duhet pa guximin ndoj për veshjen. Duhet guxim, po pra, por duke e përshtatur, për shembull unë jam shumë e bindur, po ta vishte Alesia veshjen e Brisildës, nuk do i qëndronte aq bukur, nuk e di më thoni ju në ashtë vërtet që ti të reklamosh edhe veshjen që ke, është shkon vetëm në karakter. Edhe në pamje duke, domethënë që ishte shumë, po themi, e fortë nëse mund të... Po, pa, ka një bukuri vrasëse. Ka bukuri të egër. Të egër, edhe pa tjetër që i shëndron të edhe, a i është një fustan i guxim shumë, ndërkohë duke si kur është shumë e rëndë, por a i është shumë kolaj për të veshur, është një gjë shumë trupore, me një mini fund dhe ka pjesën, a i është e bën më madhështore, ose më për mbërë matur, është pjesa e bishtit me dy pala, me një fjongot të madhe, edhe veçantia shëndron pastaj tek pjesa e kapuçit që është në dikush e vendos, dikush jo, si pas portretit. Në këtë rast, Brisildës i shëndron dhe shumë mirë nga pjesa e balukës dhe Oltia kishe përshtatur më smire. Që unë mendoj që edhe dizajnere duhet pa tjetër t'ja thojnë, ndonjëherë klientët ose vajzat vinë e duan pa tjetër këtë, por unë them që është e mirë që ne t'ja themi që dëgjo se kjo të qëndron dhe kjo nuk të qëndron si pas proporcionet vetën në veshë. Dhe me grimin, edhe në make-up dhe në shok. Nisa nuk është se konsultohet. Nuk konsultohet. Nuk konsultohet. Dhe marrin gati nga internetet. Sepse po pra shef diçka që do... mundohet ta marrë atë sepse ka dhe ajo një idhull në veten e saj, u thon se çfarë ka parë dhe se çfarë pëlqen, dhe mendon që e zgjedh sepse e ka parë diku, e ka parë diku në Met Gala apo të tjera të tjera, por ndërkohë mendon që do t'i shkojë, por është shumë e vështirë ajo që të shkojë direkt se çfarë ti shikon. Më mirë është që të konsultohet dhe të zgjedhë diçka dhe të gjejë një gjë të mesme, një rrugë të mesme mendoj unë, që të flasin ndoshta me një këshillues ose me stilistët e vet të fustaneve, ndoshta me make-up artistin e vet, me për flokët, parukierin, që të flasi që të përshtasi diçka që të jetë vërtet e veçantë dhe të vi në një karakter të saj. Ose unë mendoj një gjë tjetër që zakonisht nuk gabojnë profesionistët kur i kanë dhe gocat, vajzat që i kanë që i rregullojnë vet, sepse nëse i njohin dhe prej kohësh, e dinë shumë mirë çfarë karakteri ka dhe në karakterin e tipologjinë e vet, ti mund të japësh një veshje, një këshillim veshje shumë të mirë dhe në bazë të veshjes mund të gjesh edhe flokët dhe make-upin njëkohësisht që çfarë përshtatet më shumë. Janë shumë të lidhura bashkë. Se çfarë shkon atë. Se ndonjëherë na ndodh edhe që vjen duam këto model flokësh, mund ndërkohë fustani mund mos i rrihet, po veshja mos i rrihet, nuk i lidhet. Edhe po dhe me modelin e flokëve që ne kemi zgjedhur për Brisildë, në fakt ishte shumë stil Kardashian, ishte me stilin e ballukeve që janë shumë tendencë tash në modë, dhe me atë flokun e lidhur topuzi nga mbrapa komplet të lëpirat gjithandej dhe me ato si shigjeta që i themin ne si shtiza, disa flokë të dalë anash, janë shumë në trend, shumë në mod këtë vit. Besoj që do ta sjellin dhe do t'i bëjnë shumë vajza besoj në këtë kohë. Do të ditë tek trendi, se po flisim për personalizim në një lloj forme, pra është karakter ndryshe, trup ndryshe, fytyrë ndryshe, por a mund të flasim edhe për një lloj trendi, çfarë ka më shumë të pëlqyer në këtë vit? Më herët kanë qenë shumë temina, xixa, gur, ngjyra të forta. Si vjet kemi kaluar në diçka me linja më të mbase me linja më të pastra, por duke identifikuar belin, të çarat, fustanet e gjata shumë, por me të çarat të egzageruara, edhe vendosja e korseve të paktën të fustanet, këtë shohim. Edhe nëse është temin, janë temina pak më të ngjeshura ose jo aq të po temina dhe gurat nuk ikin asnjëherë nga moda, sepse është event dhe janë ceremoni, dhe nëpër ceremonira dhe vendet ceremoniale që janë, do janë prezente. Janë prezente, po unë mendoj që duhet gjithmonë lidhur me karakterin, me personalitetin. Është shumë e rëndësishme, megjithëse edhe 18 vjeç, jo të gjithë kanë arritur të krijojnë një personalitet të tyrin. Jo, karakterin e mund të quajmë dhe pjesën tjetër që ato janë ekstravagante dhe ai quhet një karakter i vet, e kupton? Ato janë patjetër tipologji karakteri me flokë të shkurtra, që u shkojnë flokë të shkurtra, nuk mund të stanoj të ketë flokë të gjata me patjetër. Dhe këtë ne quajmë karakter, e kupton? Sepse një vajzë që është e ndrydhur e urtë, e kupton, nuk mundet ti mund ta transformosh, mund ta bësh të bukur, por ajo do filloj të stanoj, nuk do jetë më vetja. Te ka e pjesë. Do të diskutojmë, është ajo pjesa e karakterit që ti përshtat diçka që dal nga kërniza dhe më kalu në egzagerim të madh. Pra një vajzë që s'ka lu kur flokët na bëhet, ku di un, me flokë të shkurtra ose bjonde, ndërkohë që mos i qëndroj fare. Këtë do të thotë kuqe apo po flisja. Po, tendence sot është edhe floku pink, mos më gaboj. Red, mbase jo pink fare, po e kuqja.
ajo bërdoja e kushe, po jo të gjithëve i qëndron. Është mod kjo qeri kolla të shi, qeri, po, qershia, po jo të gjithëve i qëndron qeri, dhe pse ka dalë në mod, unë për këtë po them dhe ngulmoj edhe tek vajza, dhe i them, jo të gjithë që dalë në mod, mund t'ju qëndroj juve në karakter, kështu që mundoni që të keni personalitetin tuaj, ta kryoni atës. Përveç kësaj, u mendoj që dhe ajo ngjyrë që është në mod për momentin, e supozojmë, kalojnë disa vide, ka dalë nga moda dhe fillon dhe të duket vetë sikur ti ke dalë vërtet jashtë mode. Ngjyrat natyrale zakonisht janë ato më të bukura dhe ose nuk dalin kurrë. Kemi vënë që balayazhet kanë shumë vite, kanë mbi 10-15 vite, kanë qenë stili ombre, balayazh, shatush etj etj, por kanë qenë këto. Ky ka qenë koncepti dhe vazhdojnë tjena akoma, ka gati mbi 15 vite që janë vetëm me këto me dy ngjyrat. Dhe ato janë shumë, duken dhe shumë fresta dhe mbajnë gjatë në kohë. Që kalojnë disa vite, ti e shikon veten tënde nëpër foto, telefon, video etj, dhe ti e kupton që ti vazhdon akoma me kohën je, edhe vitet që kanë kaluar. Kurse këto ngjyrat zakonisht e kuqa, ndoshta ngjyra viole, errët, e karota, e çfarë janë ca ngjyra të tjera, vinë me kohën dhe kalojnë dhe ty të duket vetja pastaj sikur ti ke stonuar në matur, sepse moda ka bërë që ka pas një avancim tjetër ose ka hyrë drejt natyrales. E po mbasë do ketë një motiv për të qeshur pak me veten. Naturalia është edhe më e bukur akoma sepse ty të mban gjatë në kohë dhe në vite më pas. Pa kur e shikon dhe shpleton fotot, kur i rikthesh dhe i shpleton fotot, ti e kupton që je në kohë akoma. Po, le të themi sa përket grimit, a kanë këto vajza që kërkojnë një grim të rënduar ose të bëjnë, të krijojnë diçka në fytyrën e tyre, në portret? Shiko, mbas edhe vetëm për atë hyrjen, për akalimin në tapetin e kuq, po quajmë kështu. Shiko, varet se dhe ku zgjedhin dhe se çfarë bëjnë. E kupton se ti nuk i ndryrin dot të gjithave sepse secila nga vajzat kanë atë dëshirën e vet se si duan të duken dhe kanë një mendim se si duan të jenë, të paraqiten atë ditë. Dhe mirë është që t'i japin si këshill, të jenë të trukuar sa më bukur, ose ndoshta të zgjidhin specialist të vërtet, që t'i bëjnë një grim të bukur që i shkon formës së tyre të syrit, sepse këtu gabojnë një gjë. Këtu ndoshta kolegët, mund të quaj kolegët, por kanë një gjë që të trukojnë të gjithë një lloj. E kupton, nuk shohin forma syri. Problemi është sepse kemi forma syri të ndryshëm dhe ne nuk mund të trukojmë dot të gjitha ti bëjmë të barabarta dhe ti bëjmë gjitha një lloj, ti bëjmë supozojmë si Elvana Gjata apo si Dafina apo si këto të tjera, secila ka një identitet të vetin dhe secila nga këto vajzat ka një formë syri dhe formë fytyre dhe formë munde e kanë ndryshe. Dhe ne nuk mund të luajmë trukojmë. Ktu është gabimi më i madh që bëjnë ndoshta kolegët tanë që bëjnë me grimin, sepse i trukojnë të gjitha një lloj. Por jo të gjithë njerëzit kanë një formë syri. Është vërtet. Do kanë kërkesa mund të jetë, por ne prandaj jemi këtu që ne të shpjegojmë sepse këtë modelin e shillojmë se çfarë të shkon. Elvana Gjatna apo Dafinën i shikojnë për klipe dhe duan që të jenë po si ato. Po do shkojmë në hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer më pas me biseden me mbrëmjen maturës, gjithë përgatitjen që ju merr vajzave, jemi ndalur te vajzat sot. Ka publicitet. Për djemtë. Sërish së bashku për të folur për mbrëmjen e maturës, një mbrëmje e cila është shumë pritur për të gjithë maturantët, kanë kaluar 12 vite shkollë, po sidomos 3 vite gjimnaz dhe përveç atyre provimeve të famshme të maturës, të cilat do të bëjnë zgjedhjen e duhur ose jo ndonjëherë për të vazhduar studimet e tyre, kanë gjithashtu shumë të rëndësishme edhe mbrëmjen e maturës, është një mbrëmje e cila është gjithmonë shumë e dashur nga të gjithë, nga vajzat e nga djemt. Ne kemi folur kryesisht pjesën e parë për vajzat, por unë doja të pyes pak Grace-in tashmë edhe për djemt, ti kushtojmë edhe pak hapësirë atyre, më duket dhe mendoj se tani, nëse para disa vitesh ose 10-20 vitesh mbas se një këmish, një xhaket, maksimumi, një pal këpuc, nuk e merrin dhe aq shumë seriozisht, ishin vajzat ato që dominonin. Tani më duket sikur edhe djemt janë shumë të kujdesshëm për papionin, mbas ndonjë edhe kollare, kostumin që do veshin, këpucët, modelin e flokëve dhe ata. Mua më vjen mirë që ka ndryshuar kjo lloj situate, pavarësisht se vajzat janë ato që japin më tepër rëndësi dhe që shpenzojnë më tepër, por kujdesi ka filluar edhe te djemt prej vitesh dhe jo vetëm tek maturantët, por tek gjinia maskullore në përgjithësi. Besoj më konfirmon edhe Olti për kujdesen, edhe për trukun e tyre, edhe kjo është një gjë shumë e mirë për kulturën tonë, që edhe meshkujt kanë filluar të kujdesen më së tepër, duke filluar që nga shëndeti, palestra, edhe pastaj të eventet, në përgjithësi. Kështu që ka një lloj ndryshimi dhe patjetër që na vjen mirë për këto, por në mbrëmje mature
dihet që vajzat dominojnë, por edhe djemt kanë filluar të krijojnë, nuk shohim që të shkojnë djemë atleta, pra do më thonë shumë sport, ose vetëm një par gjinse dhe këmish, por kalojnë tek patalon, nuk po them që detyrimisht duhet jetë kostumi, se edhe kostumin nuk e mban dot çdo kush, pa tjetër që duhet më përshtat me forma trupore, por mund t'je një pal pantalona serioze, me një këmish, mund t'jet një gjaket që mund mos jetë pjesë kostumi, por që mund t'jet kombinuar me këpucën, si detaj. Se u mendoj që dje se po të ndërpres, po kostumet zakonisht kanë filluar që janë bërë, sepse më thatë jo me atleta ishë parë, por kostumet kanë filluar i vishen shumë me atleta. Që kur kryeministri jonë Edi Rama filloj të vishte kostumet me atleta, më pas filluan të gjithë dhe në matur, kam parë vjetë në fakt që i kanë veshur, kostumet i kanë veshur me atleta. I veshme dhe ne tani në zyrë, kostumet atleta. Dhe ka ardhur si trend kjo që. Jo, kjo është shumë e sakt, kjo që të po e kisha në konceptin që më përpara mi afton të një pal atleta, shumë sport, një këmish edhe gjinëse. Kja ndodhë në përmbërë me matura më përpara. Nuk ka pasur mundësira dhe nuk ka pasur mundësi zjedhje. Sot ka më shumë akoma, sot përvec se ka mundësi zjedhje, por sot mund të mosket para i shumë, por sot mund të mosket para dhe lek më shumë, por ka më të prapsira për që njërësit të zjedhje dhe të blenje. Pa diskutim, por ka lek, më falë po Grace. Po sepse bëhet një kosto, sepse duhet flasim pak për një kosto shumë të madhe, sepse maturantët sot ka një kosto shumë të madhe që arxojnë. Arxojnë pa fund. Sa mund të arxojnë një maturant? Qiko, ajo vjen pa limit, sepse ti sa më shumë... Për mërën e maturës, për shumë. Atere, që dhe të dëgjojemi. Ajo vjen pa limit, sepse sa më shumë ti lek ke për të shpenzuar, aq më shumë ti rritë kërkesat më tepër, ti të kato kuota, mi afton që tjetë zjedhjet e dura, sepse duhet korespondojt të dyja me njëra tjetër. Por, shiko, duhet të dim një gjë që të flasim për ekonominë, jo të gjitha familjet kanë para për të shpenzuar me shifra të më dha. Çmimet kanë shkuar në stratosferë, që ti jemi realist. Unë dëgjova para disa ditësh, më vjen dikush dhe më thot që ishte maturante në salonin tim, dhe më thot që dhe rregullojt e dikush që nuk e kishim dëgjuar, dhe ndërkë japë dhe një këshill të revajzave që her pasere mos të meren me Instagram i fare, sepse Instagram i është një mënyrë fake, me ndojë unë, sepse sot njerëzit i rrisin followersat e vetë, i rrisin sa më shumë, dhe i kam thënë që i kam dhe një këshill, po, i kam dhe një këshill që ti mos të meren me Instagram i ti mundohë të ndjek është punë reale të dikujt. Mirë për sot, punët reale asë nuk i kupton do, sepse janë gjithë Photoshop, nuk nëzirin as video, nëzirin fotot e edituara. Edhe video të i editojnë, madje. Dhe aqë shumë në perfekcion. Dhe ka dhe i problem tjetër, që dëgjova, jo ishte një no-name, i thash, okej, hajde ta kërkojmë mirë këtu në YouTube, dhe qëfar flasin, qëfar flasin për këto x person që ti do regulohesh, njës. Dhe e shojmë dhe nuk figuronte. Dhe vajza po qeshte, se ishte duke për flokë, më tha, mua nuk figuron. Edhe sa kushtonte? Okej, kushtonte 70 kjo personja ishte no name, do paguante 70 euro atje të x person, dhe nuk ishte name fare, asë si parukeri, asë si make-up artist, asë si gjë. Dërko ka, kishte salonin pa diskutim. 70 euro, kurse për flokët, do paguante prap ekstra shtes parat të tjera, këtë nuk kuptova. Se duhet paguante për flokët parat të tjera më? Make-up ishte 70. Për flokët fillon të nga 20.000 lek. Unë nuk e kuptoj do të se qëfar është duke u bërë dhe se qëfar po bëtë për të gjimime. Pa diskon të gjuar, edhe më shumë, apo jo, Grejsh? Jo, pa diskutim. Ka dhe një gjë tjetër, në djes Grejsh të lutëm, ka dhe një gjë tjetër gabim. Që thonë, 150.000 lek ose 200.000 lek kushton me shefin. Me shefin. 100.000 lek kushton me punojnësin. Po qarë, është kë janë duke u talur me këtë popullë, me këtë njërësi, sepse është absurd. Edhe undoja të ndalesh e të kjo, pra pasit kaloja pjesën e djemve, pa diskutim, do ndalesh e të qmimet, edhe do i bëjë madhje dhe një firje e tajzeve. Nuk ka sens. Në më thënë, qarë ndodhë? Unë e kam parë edhe me njerëzit që punojmë, pranë. Shohë që mamat e shkreta vijen në pozita, sepse thot, vijen mbrëmje maturës dhe vajza kërkon pa tjetër që tjetë fustanit a marit e x showroom, të x atelje, me qëra 300 euro. Ndërko, mundësit ekonomike nuk i kanë në familje. Nuk i kanë në familje. Pa diskutë, kjo është gjedhje, kush ka shkon dhe nuk kemi kundër kësaj. Por nuk kanë mundësit ekonomike. Jo, unë mendoj që edhe kur është mundësit ekonomike, është më mirë të dish në njerë se sa të kesh. Nuk ka dalë kotë kjo fjallë, sepse me një qmim shumë ti 300 euro edhe mund të blesh një super fustan, edhe ta kesh gjithë jetën në dollap dhe e vesh edhe për 10 event e tjera dhe e ke aty. Por,
personalisht për familje që unë kam parë që nuk i kanë mundësit, janë shtrënguar dhe patjetër unë duhet të marrë sepse shkojnë të gjithë, unë mendoj që edhe familje duhet punojnë pak me mentalitetin. Edhe të rinj, të adoleshentëve i bëj thirrje, jo të gjithë janë një lloj. Njeriu duhet i shtrijë këmbët sa çka ai organin. Jo pa diskutim ka ik filani tek filani, unë duhet i bëj. Ajo vjen me kohën, pasi të rritesh edhe më shumë. Kjo vjen edhe duke u edukuar, edhe duke u folur dhe janë adoleshentë, adoleshentët kanë disa dëshira dhe ato vetë. Edhe prindrit nuk mund, jo sepse ndonjëherë dëgjoj dhe prindër që thonë, jo pse unë të pse vajza ime të dihet ndryshe. Ne jemi të gjithë ndryshe. Ne jemi të gjithë ndryshe, nuk jemi të gjithë një lloj, nuk i kemi të gjithë mundësitë një lloj. Dhe unë mendoj që duhet punuar, domethënë përpos pjesës që maturantët duhet ta shijojnë ditën e tyre, të bëhen shumë të bukur, por mendoj që të fillojnë dhe të shohin, të kontrollojnë më tepër dhe patjetër do gjejnë dhe do gjejnë dhe në vende të lira, pra kot nuk thonë më mirë të di se sa të kesh, të shohin disa vende dhe jo të shohin vetëm nga Instagrami, që ka shkuar filani dhe unë do shkoj patjetër, sepse ti mund të shkosh në një vend shumë më mirë ose të shkosh dhe të këshillohesh. Apo trendi i makinave që unë shoh që ka njerëz të shkretët që nën e bab bëhen sopash sepse nuk kanë një makinë të mirë për të çuar vaj. Ky trendi, këtë se kupton, ne të paktën ne nuk e kemi patur, ku kush vjen me makinën më të mirë, me Ferrari, me Range, me ku di unë, me G-Class. Pse duhet, do më thënë se kutoj përse, ne, vajzat dhe djemë, një pasarele mode, më themi, jo vetëm në veshë, por në makina, një parakalimi bukur. Ti përfajso është vetëm atë ditë, do më thënë, na kanë, unë mendoj që në rrjetet sociale, sa kanë të mirat e veta, por i kanë shkatru të rinë të sotëm. Do më thënë, si ka mundësi që ti duhet përfajso është vetëm atë parakalimin, ndërko ti se ke mundësin për të patur një atëlloj makina. Se nëse një nga shokët ka makinën e babajt, si kurse nga kanë marrë dhe ne, dhe mua më kanë marrë dy shokët e mi të gjimnazit, me makinën e babajt. Se dhja kamo nga këtë maturan që shkojnë me taksi, jam kurioze për ta ditë. Se unë ja kam, dhe më thënë unë vajzave në agjensi, ose vajzave të mikeshave të mija, i kam thënë, po që shkjo, sincerisht kam patur debat, them nuk është normale, ndërkohë që mamat dhe prindër me zinë zjerën ato të ardhur, të marrin makinë me qëra 300 euro, 500 euro, apo 100 e ca euro, vetëm për të parakaluar, ndërkohë ti se ke në jetën e përditshme. Do më thënë, çdo gjë si përfaqësore dhe nga brenda është boshe. Unë mendoj që kjo është komplet e gabuar, duhet punojnë dhe prindrit, sepse nuk funksionon më me sa sho trekënd që mësus prindër në zënës. Nuk funksionon më ky trekënd, sepse duhet punojnë gjatë gjithë kohës, për ta hedhur poshtë, dhe më thënë të shkoj një mbi 1000 ca euro ose fustan, 1500 euro të ablesh sa një fustan nuse, ndryshe është dita e dasmës dhe ndryshe po shohim në njerë që nuk ka dalim mbrëmja maturës nga dita e dasmës. Dhe kjo mendoj që është e gabuar, sepse dhe ne jemi bërë, dhe unë mendoj që edhe ne jemi bërë dhe kemi shijuar, dhe mendoj që kam që një nga vajzat shumë të rëndësishme atë ditë në ditën, por nuk kemi shkuar drejt gjës më të shtrejnë, po drejt gjës që neve na qëndronë dhe na ri, po këtu mendoj që duhet punojnë të gjithë nga pak, dhe familia, dhe mamaja, edhe psikologet e shkollave, edhe mësusit, se nuk është normale që të kemi këto shpenzime maramëndëse, ti kapi stresi familjare të shtrejt, një mjë euro, o ti sepse ti në atë po, kur ke qënë në brezin tënë të gjimnazit, ti ke pas këshilues e prindrit, këshilues mama ndoshta. Motrën, mame, po jo, po, mendu që... Kanë ndryshuar dhe sot kanë këshilues Instagramin, e kuptonë, në përse kanë më këshilues brindrit. Një mjë euro, pra në qovë se përmëndim, marim një mjë dhe më shumë. Edhe më shumë. Nëse mundëm i të një, doja të vendosim pak numërin telefonit për ndonjë prind që është duke na ndjekur, se maturantët nëse na ndjekin tani bie që nuk janë në shkollë, ose nëse kanë marrë ato kohën e provimeve dhe kanë mbyllur pak më herët, nuk e di kur e kanë mbyllur vitet e fundit. Shiko. Jo, ende, janë ende në shkollë, se unë në shkollë, vetëm nëse ato janë turni dytë që flojnë. Nëse ka prindër, mama ose baballar, të cilët mund të na tregojnë çfarë kërkesash kanë pasur fëmijët e tyre për mbrëmjen e maturës dhe pak a shumë sa do të shpenzojnë për mbrëmjen e maturës së fëmijës së tyre. Nëse ka telefonat, në e thot regjia. Shka, 1000 euro normalisht janë shumë, nuk përbën sens. Pa diskutim, vetëm për një darkë, për të dalë me shoqërinë shumë 1000 euro, vetëm për të veshur, e tjera tjera. Po kush i ka 1000 euro, pa tjetër që do t'i shpenzoj ato 1000 euro. Problemi është se a shkëlqen vërtet me ato 1000 euro që ke shpenzuar. Se ndonjërë ndodhë që shojmë shpesh, që njërës i kanë para,
dhe nuk shkëlqejnë. Nuk bin të vishën dhe nuk shkëlqejnë, pa diskutim që jo. E kupton, ke nga ato që shpenzojnë shumë pak, vishën me gjëra më të thjeshta dhe më të lira, po ndërkohë kanë një bon sens që duken që shkëlqejnë njëkohësisht. E kupton, është totalisht tjetër gjë. Do të thotë që më mirë të dish se sa të kesh, po kur janë dhe të dyja kam thënë që është edhe më mirë akoma. A në një që letja marrin edhe ndoj kushërira a mikeshë që i ka veshur me ndoj vëndjetër pëse jo. Që shumë e mirë, se ti mund të marrës dhe shoqës edhe mikeshës edhe mund të ndrisi edhe më shumë ty, sepse ty mund të rrimë shumë, unë mendoj që gjithdo një rika duhet ketë personalitetin e vetë, dhe nëse a i ka i shi, ajo mund tjetë një firmë shumë e mirë, mund tjetë dhe floriri e gjitha jo veshja, njërës i shkëllqen dhe tjetërës nuk i shkëllqen. Shqy që se cili duhet asili në formën e vetë, ndryshon make-upin, ndryshon formën e flokve, ndryshon këpucën, veshja tjetërsohet, i vëllë një aksesor. Identitet në një farmë në dyre. Po pra, për këtë po mundohemi të flasim për identitet, po sot nuk po kemi, sot edhe mirë se këto janë vetë 10 vjeçar. Kemi modelet e Instagramit, pra kjo është ideja. Po, të gjithë mbyje si filani dhe më bëj si filani. Dhe ndërkohë unë mendoj që duhet të shkojnë dhe të këshillojnë, qoftë te parukeri, grimieri, te stilisti, te një mikeshë merret me. Pra duhet të këshillohen, duhet të këshillohen përpara se të vendosin dhe t'i vënë ato kuota të prindërve të shkret, se shpesh herë jemi përballur shohim prindër që janë shumë në siklet dhe ndonjëherë vendosim pse mos ta bëj unë atë ditë. Do të dëgjojmë që është gab. Gresë, kemi një telefonat më thon. Nëse është prind apo që është vetë maturant, ta pyesim. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, me të po flasim. Po. Po, zonj, po. Cila pyetja juaj? Apo mendimi që keni për temën? Atë, për mendimi për temën është, nga që pasi mram, që mram e maturës është dasje pa dasje një event për rinim. Nuk duhet, dhe më thanë për putën dhe më njimin e panelit që keni atë, nuk duhet të shpenzojnë aqë shumë. A keni ju një fëmijë matur? Unë i kam kaluar për momentin. Si kemi vepruar ju me fëmijët tuaj? Kanë zgjuar të marrin fustanat të shtrenjt, kanë bërë kërkesa që në basis se ke përballuar. Si ka rezultuar nga eksperienca juaj? Në eksistencën time, po. Son kam pasur një vajzë dhe domethënë një ka biseduar me mua, aq sa mund të kemi, aq sa dore dhe shumë vimet. Dhe sa ka shkuar, nuk e di për sa vite është ka ndodhur, ka që bërë maturës, po... Kjo pjesë, që pjesë a bërë njësë maturë, ka ndodhur para 5 vite, dhe? Po? Nuk ka qenë si sot. Se sot, shpenzimet janë shumë... Sa ka kushtuar? Shumë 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 shumë. Sa ka kushtuar bërë maturës para 5 viteve? Para 5 viteve, mua më ka kushtuar 250.000 lekë. E gjitha, total. Po. Dhe është pak? Fustane. Vetëm fustane mu bashkë gjrimin. Fustane në këpucët gjitha. Grimin të gjitha. Fustane në grim, ka që kanë kushtuar pjesa tjetër, sem, jo... Këpucët, shanta... Këpucët tjera, por, këshu kanë shkuar. Shumë mirë, parka thëmë plus minutë. Faleminderit zonj. Tash shiko, edhe fare pak, nuk është se para 5 viteve kanë qenë të tjera çmime. Po. Kjo që i bie që ajo 250 që tani ka shkuar mesatarisht një 400 që. Po shkon patjetër që pagesa, kurse nuk shkon përveç grimit. Po që të marrësh, të kalosh në këto 100 euro grimi, ku di unë, 100 euro make-upi, 100 euro flokët, 50 euro flokët, pra ato shifra që për mund të ulti, 300 euro me qera, se hajde dhe 300 euro, po ta blesh 300.000 lek janë një loj, edhe dhe ke edhe për shumë rastet të tjera, po me qera, edhe ka këputë sot tani, shkojnë edhe drejt, shkojnë nga më të lirat, ke nga 2500 lek të re, pra nga 25.000 lek vjetra, e diri në 600 euro këputë, 800 euro, kështu që varet se qëfar zgjedhë, kjo varet dhe nga mundësia, por kanë kaluar ose të blenë fustan unë di, pakton, një maturante që vjetë kanë blerë fustan 1.000 euro, 1.200 euro. E bëllë me të shifrë të pjesë. Dita jo, nuk ishtë një blerë. Dhe bëdhë, mua, kur më thashë do të marë, thashë, ok, thashë ti, dita shë, unë tisha, unë nuk do të blia, thashë, ty të rishë bukur, po ti ke një trup, ashtë bukur, sa që gjënë, gjithdo gjë që të rishë, do të rishë bukur. Kalojnë në publicitet.
Jemi në pjesë në fundë të programit dhe përflasim për fustanet, për make-upin, për flokët, për mbrëmën e maturës. Olte doja të ndalesha pak se përket edhe paketave, se shumë herë dëgjojmë raste abuzive, sidomos kur janë eventet të quajmë të rëndësishme. Po, çfarë sillin sot, ose në salonin tënë, ti vetë, për këtë ditë të veçantë për vajzat edhe për djemtë? Ne kemi sjellë një paketë në fakt për vajzat, madje kemi menduar dhe kemi formuluar që dohet flok make-up qerpik për 70.000 lekë të vjetra. Se duam që të jemi më të prekshëm, e kupton? Dhe vajzave t'i realizojmë dhe mundësinë që mos të thonë ndonjëherë që te Olti shulla nuk shkoi sepse është shumë i shtrenjtë, e kupton? Dhe mos na provojnë dhe mos jemi ne të prekshëm për to. Dhe ndërkohë kemi nxjerrë këtë paketën. Dhe mendoj që është një paketë me shumë interes për çdo që do ta dëgjoj, besoj e pa diskutim, sepse me këto çmime dhe aq më tepër që unë make-upin e kam shumë pasion që e realizoj vetë pa diskutim. Dhe për gjitha vajzat nuk kanë lidhje me punonjësit, sepse ndonjëherë lexohet sikur mund të shkojnë te punonjësit e mund t'i prekin punonjësit e tjera të tjera, ndërkohë unë jo merrem vetëm me make-upin pa diskutim. Make-upin, flokët, qerpikët është një paketë shumë e kompletuar dhe mendoj që është shumë me interes për çdo që e dëgjon totalisht. Po, duke qenë se në prag, le të themi. Po, jemi edhe në prag të maturave, pa diskutim. Mendoj që është ajo që sa më pak ti shpenzon dhe gjen vendet e dura, sepse duhet gjesh vendet e dura, se nuk është të thonë ndonjëherë se ti mund të paguash shumë më tepër dhe nuk gjen vendin e dur. Po dhe që të minimizojnë shpenzimet e tyre është dhe më mirë akoma. Fakte në kohët e sotme, pa tjetër se në qofë se gjenë vëndet e dura dhe të shkojnë të regulojnë, pa diskutim që po. Ne jemi në minutët e fundit, po mundësit e mbase 2-3 foto të fustaneve të Gresit, disa sugjerime për vajza që janë në fund pra të gjimnazit dhe akoma se kanë zgjedhur se qëfar do veshën, kështu që janë disa sugjerime shumë të mira, këshilla se qëfar ju mund të, si mund të shkëlqeni atë natë. Se shumë rëndësishme që dukemi shumë bukur në ndikon dhe të vetë besimi, a? Pa tjetër, dulet. Ne punojmë pak edhe me këtë. Pa, dhe në të skicuar, a? Aga Clothing, pra të fustaneve të linjës që unë kam bashkë me dy motrat e mija, pra ndaj band dhe emrin Aga Clothing, vesh, ajo që unë duat të cek, është veshë që ne kemi janë të gjitha të limituara, shkojnë 3x3, pra 3S, 3M dhe 3L, nuk përsëriten, dhe po ashtu, veshët, ne, për posë që janë të limituara, ajo që neve na karakterizohën, është që kemi në sjellë dizajnin tonë, për herë të parë një brend shqiptar, sjellë dizajnin e vetë. Unë aty nuk është, tek fotot me sa po shikoj që pëlluan, dhe luajmë dhe me stilin duke ja përshtatur trupit dhe karakterit të personajit. Ose, po, ja, dhe shumë, pa tjetër që detajet janë ato që na diferencojnë. Shumë mirë. Poja që parë për ato fustani që nga i shkurtër deli gjatë, është një fustan në rozë, se di, ka qënë edhe në sfilatën e, në një nga sfilatat që ne kemi bërë. Dhe ajo është, po, jemi në fundë. Shumë bukur, modele shumë të veçanta fustaneve. Faleminderit. Faleminderit ju që ndam këtë bisedë shumë të këndshme dhe besoj informuese për gjitha vajzat që janë të interesuara se si duket të duken në natën e mbrëmjes së maturës. Do shihemi sërish nesër. Mirupafshim.